në emisionin e programit Mëngjesit të televizionit DTV këtu në Prishtinë. Arsyeja që po bashkëbisedojmë sot me juve është iniciativa juaj që të mos përdoret djepi si mjet i përkuljes së fëmijëve dhe të vënies në gjumë. Pse kjo iniciativë? Kjo iniciativë po mëndoj individualisht, domethënë çdo nane edhe fëmijë e cili kom pas kontakt, që jetë pacient i imi, i kom sugjeru prej vitit 92 që mëndoj kur kam qenë pediatër, kur kam fillu si pediatër, që mos futet në djep, për shkak se është një gjë i ka disa elemente negative. Një element është i pari se duhet lidhet fëmija. Domethënë çdo lidhje është një përfaqësim ose një element i torturës. Mas pare fillon tortura me lidhje. Mandej fillon me mjete tjera. Prandaj lidhish fëmin ton është një element shumë negativ, cilën me të thonë drejtën nuk kum analizu dhe sa kum ardhe të këto dhvanat të shku të përqendru ma tepër gjatë punës. Edhe, do më thonë, kjo është një akt. Akti dytë është se akti dhunshëm, do më thonë, lidhet me të gjithë gjymtyrët, edhe ka dame edhe për kërlloklla ose kuka që i thojmë na serbisht, mande ka dame për zhvillim psikomotor, edhe ana tjetër, përveç lidhjes, është trullosja, me thonë shqip, ose tundja e kokës fëmijës dhe truni me inercion tenton me majtë lëvizjen e vetë, edhe ndërsa naja kthejmë atë drejtimin edhe normalisht që damtohet. Prandaj, përveç kësaj, ka dhe elemente tjera, për shembull shtrëngimi i foshnjës që mos bjen prej djepit, pengon frymarrjen e lirë, kollitjen, komoditetin e fëmijës, shumë gjëra. Pra, edhe elementi i katër, që është element botnor, që këto s'mundet askush mi mohu në të qonë krejt shqiptarët në tonë që na zbën pa djep se është i mirë, edhe ta verifikojnë, është se askush në botë se përdor. Përveç neve në veri, as jugu i Shqipërisë përdor, neve në veri edhe do më thonë nuk di për ato fiset që janë, po sa kum pa për shembull në Amazon, andaj s'kum pa të dikush i vendosin. I vendosin në përpeme sa i majnë, po në djep jo. Do më thonë gjithmonë në shtratën. Tash, disa fiset që janë tjera të Afrikës perëndimore, ato nuk kam njoni, nuk muj me thonë që po jo. Po kryesisht, bota e zhvillume, bota në cilën na tentojmë me hy, edhe në cilën kemi kontakt, se i kemi rreth disa milion shqiptarë që jetojnë në vend të zhvillume, nuk ka djep. Dhe më thonë, na s'kem qka të bojmë atë menë që me thonë, jo, na kem tradit, po kjo tradit e gabushme. Për kohët vetë, kur i kem pas familje të mëdha me 70 fëmijë për shembull, normalisht që kjo ka qenë pozitive, se e kam mbrojt fëmijën prej lëndimeve, prej shkeljes në një fëmijë tjetër, prej stofti se s'ka pas izolime, kushtet mira, shtëpia të mira, por na do më thonë që me rujt një tradit gabushme. Ata i rujnë traditat së kaluarës pra. Po, pra na nuk bojmë me qenë rob të kaluarës në dëm të fëmijëve. Kjo është edhe më tragjike, që se analizojë. Tash, për shembull, ky shaken baby syndrom është përmend ose trauma e qëllimshme e kokës, se koka është element kryesor që lëndohet, se ka dhe lëndime tjera. Është përmend prej një autori francez, i cili ka përshkru, do më thonë ka qenë i forenzikës, jo pediatër, i cili Tardo, i cili e ka përshkru si mundësi e lëndimit e të qëllimshëm. Aty është pra. Ndërsa është folumtu dhe bota perëndimore vonë ka fillu. Për shembull, Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë aprovu ligjin për mbrojtjen e fëmijëve dhe dhunës së përdorshme me qëllim ose pa qëllim, se ka edhe dhunë pa qëllim, po edhe prej vitit 72, 1972, domethënë relativisht vonë. Është një interesant përmendje veç diçka shumë thjesht.
që gjatë vitit 2017 janë bo 7 milion e gjys vizita, ndërsa në 2014 janë bo 4 milion e 100.000 vizita. Do më thonë, prej 4 milion e 100.000, 7 milion e 500.000 vizita në 2017 që janë bo në Shtetet Bashkuara të Amerikës me qëllim të hulumtimit të këtij problemi të viktimave, fëmijëve, do më thonë, prej, na i thonë, popullor, kjo është si popullor shaken baby syndrome ose tronditja e fëmijës, ndërsa tash thuhet trauma head, abusive trauma head ose trauma kokës abuzive, do më thonë, prej abuzimit, qëllimshëm, pa qëllimshëm, s'është më rëndësi. Më rëndësi është që pësën fëmija. E tash, këtu kemi, do më thonë, rreth 674.000, 2017, për 7.500.000 janë vërtetu, konfirmu si viktimat të abuzimit të fëmijëve, do më thonë 674.000. Unë nuk thëmë që na kemi shumë për shkak. Hajde ta zonë që na s'kemi. Po na ta hekim një element që o djepi, tash këtu erdha në të pyetjen e parë, elaborova, ta hekim një element që e dim të gjithë që është një dhunë e përdorur ndaj fëmijës. Tash a damtohet truni, s'damtohet, disa thonë jo s'damtohet truni, i kom 5.000 në më të mençëm se ti, po janë më të mençëm, se nashta ishin bo 2 fesh më të mençëm se unë s'mi pas ti ndjek. Kështu që, do më thonë, ti nuk mund është kur a priori me thonë, se asi do të thotë për dikon t'ja tregojsh ardhmen, që ai është i mirë, po ku është, pse është që pluhën rreth kësaj deklarate teme? është që, se deklarate me baza shkencore, se unë flas pa lidhje, edhe është që pluhën për shkak se njerëzit ndijnë një peshë të cilën e kanë pa çdo ditë, e kanë bo çdo ditë, edhe unë e kom bo çdo ditë, edhe unë e një peshë që e kom pa çdo ditë, edhe s'kom ndërmarr për shembull si tash. Pse unë dal 10 herë në televizor? Dal se mos mu tërhek prej kërkesës edhe dëshirës që ky djep të ndrohet, për shkak se lëvizja e djepit është, kum përmend disa televizione, po për prakticitet e përmeni, lëvizja e djepit është kontra kup, do më thonë kundër në këtë formë, kundër gravitacionit. Ndërsa lëvizja holaja që kanë qenë, ose djepat tash që po përdhohen, i kum po, djepat të cilët kanë lëvizje harmonishme me do më thonë gravitacionin, ato nuk paraqesin me mendim temin rrezik nëse nuk gjuhët mia, se ka shqiptar dinë gjuhët prej një mur tjetër disa. Nuk mestja, do më thonë, se ka dhe plot nona që mas sugjerimeve i kanë hek prej djepit. Mirë, po një element për ta jep që kom dëgju dje, do më thonë, kompani, e cila bën transportin në Evropë të mallnave të ndryshëm, edhe në tha doktor të kom pa, tha edhe në dilë ke gazi, tha, pse, tha qeshëm, pse, tha, po, tha, shumicën e mallit, cilën e transportoj unë në për Evropë, tha, besa edhe në Amerikë, o e janë djepa. Tha, kështu që tha, kur edukohet ky, do më thonë, ky biznis, tha, zdi thasha çka kanë me quta është ta shqiptar, edhe zdi ku do të lejnë. Fëmijët e tyre. Do të thonë, kalohet kjo një farë elementi qeshara. Ka mjaft ofendime sene që unë si kom të shiqu, ndoshta ka dhe, do më thonë, mund vje keq, edhe shprej keqardhje, për ata që kanë biznis djepin, mirë po, ata mujnë veç ta modifikojnë djepin, që mos ketë lëvizje kontra kup, po të ketë lëvizje të harmonishme. Do më thonë, baza e djepit të qëndron lartë, do më thonë, mbështetja e lëvizjes, dhe jo poshtë mbështetja e lëvizjes në, si thonë, në komzat të djepit, kombët e djepit, ose aty pjesa që bën rotacion lëvizja e djepit. Pra, s'ka aty në investim të madhe, teknologji të madhe, e dyta, mos lejohet lidhja në djep e fëmijës, po të krijohen, sikur se i kanë këto krevetat në perëndim, të krijohet një mbrojtëse anash djepit, do më thonë, zbulohet, e drurit a diçka, që mos bje fëmija. Edhe,
që çka është teknologjia dhe s'ki kur farë nevoje të përdorë diçka të perfeksionuar ti gjuajsh ata djepa, veç ju ndryshon drejtimin edhe s'ka problem. Domethënë vje keq për ata, po unë nuk mund tash thom të ndalna në këto kërkesa të arsyeshme, edhe të pajtona me damtimin e fëmijëve që mos t'ja hupi biznesin për shembull dikuj që i transporton i shet djepat në përndim ose diçka tjetër. Ajo është krejtësisht e arsyeshme, vje keq, po gjithçka bëhet një zgjidhje. Edhe ata kur kanë qenë unë majnë manë si fëmijë i vogël, shumica e fshatrave kanë pas për shkak të mungesës rrugëve, kanë pas qerre me kuaj. Po tash nuk do më thonë qerre me kuaj se kemi tradit na të vazhdojmë me qerre me kuaj me shku për shembull në Prizren. Kanë qenë 2 makina këtë Gjakovët para 70 vjetër. Prandaj tradita ndrohet varësisht prej përparimit teknologjik edhe përparimit shkencor dhe rritjes së interesave të njerëzimit. Për shembull, fundit, domethënë përparimi shkencor që na flet se duhet të heq dorë nga djepat. Prandaj duhet me heq dorë për shkak se fëmia kur zhomës me qenë. Hajde ta zomë unë disa ju marr parasysh edhe për pajtona, që shkencorisht kurse si pajtona, po pajtona, si më thonë, në mënyrë që me keq ardhje, që ndoshta pse kanë bëhat veprim, po normalisht edhe unë në veten keq, bashkë me ta, se nuk thom unë që unë jam, domethënë, kam marrë prej Marsit edhe jam njëri më rrinë edhe kur s'kom menu keqe, po kupton, ose unë pse se ku menu ma herët më vje keqe, ja, dhe është gabim shumë i madh, edhe është për keqardhje dhe një keqardhje, se kom me gjithë që jo mundu, po individualisht. Prandaj na duhet të shkojmë me kohën, hap me kohën. Nuk mujë me thonë tash na, jo, na kem tradit, s'dojmë makinat huja me pasin Kosovë. Janë do elemente që janë arkaike në qoftë se mendon ashtu. Mirë, doktor, faleminderit shumë, kaq kishim për këtë lidhje me juve ju shkoft mbar dhe të shpresojmë se do të hasë në mirë kuptim edhe të atij transportuesit, por edhe të këtyre që i përdorin. Gjithë të mirat e suksese në punë. Faleminderit shumë për ftesë, mund vje keq që bona monoton, kështu po më duket i mdal më shumë se është në të mirën e fëmijëve tanë. Domethënë Kubës. Mirë, po është çështja që dal vetëm jo për ndaj reklam, se kjo reklam negative për mu, po dal vetëm që të jem i vendosur që kjo punë të zgjidhet unë kom paraqit si problem. Mirë është të shprehet shoqata mjekëve, të bëhen këto shoqata pediatrëve, të bëhen këto komisionet dhe të aty thirrën për shembull juristë, të thirrën deputetë të tjera, kush në komisionit cakton qeveria ose këto NGO që mirën me këtë problematikë të ngushtë. Për shembull Shqipni është një NGO ose organizat jo fitilpruese, lidhe me gjumin e fëmisë dhe rregullat edhe mbrojtja e tij. Mirë po, këto mirë është me ecë kjo punë edhe tek e fundit me marrë një vendim që nuk bën gjë djepi shkencorisht, normalisht, me baza shkencore, edhe që ai vendim të respektohet, të respektoj edhe unë, nëse as nuk i thom asnjë pacienti nëse mirë vendim shtetëror ose nga kuvendi dikush që lejohen djepat, lejohen. Për shembull, na kemi sot problemin e zhurmës, që si shembull. Është paraqit ligji për uljen e zhurmës në darsma. Nuk është aprovu, edhe tash s'mundesh për shku në darsëm burri po. Jo është primitivizëm. Me një zhurmë aq të madhe në darsëm s'mush me qëndru, merr traumë akustike. Çdo zhurmë. Kjo si shembull krahasu. Shumë me vend doktor se vërtet është vrejtje shumë më vend se vërtet me dasmë me qëndru në darsëm ton dhe në fund. Asnjë huj. Faleminderit doktor. Që na kemi primitivizma shumë. Të shpresojmë të anashkalojmë. Gjithë mirat. Faleminderit shumë. Suksese çdo të mirë. Faleminderit edhe juve. Faleminderit shumë.